Mirë se na ke ardhën din. Mirë se të gjitha. Falënderit shumë që jeni në studio, është mersi që po takohemi. Gjithashtu. Eja të lutem. Edhe po të përshëndes edhe kështu një herë prej pikës energjetike të zemrës. A më ullë që tu asë tu... Veqë që tu përsa ma pranë meje. Ja po me energji. Okej. Si të kemi, fillimisht, ëh? Mirë me thonë se shkëllqyshëm. Shkëllqyshëm, u bë kohë gjatë në fakt që mirësh me meditim, edhe qysh kanë qenë më shumë se 10 vjetë për ty në këtë fushë? Është pregadit, jo është punë me vetë vetën. Puna me efshirë është puna me vetë vetën. Si kur të kishim me punu, kretë me vetë vetën. Jeta do të ishte shumë e bukur, po... globalizimi, dinamika jetës që ka bua njerës që mos me nda kohë për vetë vetën e tyre, për shpirtin e tyre. Po tash, sa është vështirë me gjithë vetën, fillimisht, sepse përveç me punu, është një farë kërkimi që duhet me bua me utaku me vetën. Nuk është puna sa është vështirë, puna është sa është një njeri i gatshëm edhe sa dëshiron me zemër edhe me shpirt, me gjithë vetën, edhe jo vetëm me gjithë. Nuk është qëllimi me gjithë vetën, qëllimi është me njohët vetën. Me gjithë vetën është shumë ma kolaj se me njohët vetën. Kur e pate ndështëta përbaljen, po ndalë nga pak një erë në aspektin personal, kur e pate këtë përbaljen e parë me vetën tonë, dhe qysh ishte ndjesia, takimi, biseda, po e themi kështu në mënyrë figurative? Po ta spjegoj për rrugën e spiritualitetit. Kretë mendojnë që spiritualizmi është me qenë pace, bukur, lule, sene, po për me arti dheri që aty, duesh... Gjemba, me kallu. Mërdzue, muque, me kajte, me 100.000 peripetijën se më varët sa jeti i programum edhe sa të vynë kohë për me u deprogramu, për me kuptu që jeta nuk është qashtu që është në kanë mësu që është. Tash, so ke e fështirë ti me pra nuk që është jeta nuk është që është kanë mësu? Bo, për mu nuk është të lashën, edhe si fëmijë më kom pak i që ditë shëmë edhe mëj me thonë që tash pe kuptoj që univerzit e ka trasu rrugën që une me qenë që tu ku jam, po da është me kallu në për shumë etapa, sepse gjithë shka që ndodhë, ndodhë në momentin e duhur edhe në kohën e duhur, në gjithë mund thëmë, kriju si imi dashur, une di që planet e tua janë më të mira se dëshirat e mija. Kje bukur në fakt. Kur vendose me indihmu të tjerët, nështëta kur e shte momentit që e pe që, okej, me vetën jo mirë, tash është koha me që një mision tjetër. Po në hala vazhdim e punu me vetën. Pa diskutim, për... Deri sa të ndroj formën, që e quim në vdekje, deri sa të ndroj formën, në do të punej me vetë vetën. Por mas 10 vjetëve punë me vetë vetën, vendosa që zyrtarisht me hapë si biznis të regjistrum në Kosovë bioenergjin edhe me punu dhe mjë ndihmu njerëzë për problemet të ndryshme që i kanë. Këtu përfshihet stresi, ankthi, depresioni? Po numër një, ankthi, depresioni, stresi, po vinë njerëzë që kanë probleme me nyje, vinë njerëzë që kanë kancer. Po më ndaj në Amerikë, reiki përdorët e personat me kimoterapi, për shembol. Se gjatë të marjes e kimoterapisa e i lodhë pacientat edhe jo studime shkencore, të cilat mundenimi mi gjetë dhe në internet jo, që të personat që është bo seanca reiki, të cilat kanë qenë me kemoterapi, rezultatet jënë dukshëm matë mira se të ata që s'kanë pas trajtim me reiki. Po, pse na si njerëz e kemi problem me besu që mundet me u trajtu një smundje, një problem i shëndetit mendor për mes bioenergjisë? Po përshka këtë mungesës e njohurisë, se jo që është problem. Njeri gjithmonë të utot pëjtë panjoftënës. Edhe gjithë shka qka është e panjoftën e frigon njerin. Po na, si njerëz, jemi prej dy komponenteve kryesore. Jemi prej tri, po prej dy komponenteve kryesore. Jemi trup fizik edhe shpirt. Na gjithë shka përbojna për me ushqy trupin, kur gjithë përbojnë me ushqy shpirtin. A të gjitha problemet që vinë në aspektin fizik të njeriu, vinë si rezultat i blokadave energetike. Edhe një kancer kur shfaqet fizikisht, a i mas pari mbledhet energetikisht, është energjie mbledhën e blokume të cilën trupin nuk mundet me menagjumo, edhe shfaqet në form të kancerit, apo në form të ndonjës mundje tjetër. A i më varët për i genetikës njeriut. Unë në fakt një dhe kam taku njerës të cilët janë falenderus ndaj punës që e ke bo, në te i kalimin e angthit, depresionit edhe së mundjeve të tjera, por kur e kuptove që e ke fuqin,
kushtimisht po them për me ndihmu tjetrit. Bioenergji ka se cili njeri. Mirë po, personat që e praktikojnë për me ndihmu tjerve, e kanë më të fuqishme, më stëm tash se po du me tinglu sa ma modest, po duhet me qenë, është edhe dhun ti pak, apë më kuptan, se bioenergji mund të me mësu gjithkush. Po, adin që është kjo? Leje në kjerit mundet me marrë gjithkush, po që është vozit, ajo në varat, ajo shumë individuale, që shkime vozit, i qëfar vozit që kime konë. A leje në merë gjithkush, a më kuptove? Sigurisht, cilat janë rastet më të rënda që konsideron që e i ke trajtu? Po, ka raste me kancer, edhe ka përmirësime, ka përmirësime të personi normal, këto e ka si terapi plëtsuse, ato tjera që ka e ka dhënë doktori, personi vazhdon me i marë, mirë po vren përmirësim, vren lodhje ma pak, më thonë, në mirëqenjen e ti, personi është ma i këfilt, ndihet ma mirë. Që është shumë rëndësi të personat që e kanë këtë gjendje, se ata bine dhe në depresion, dhe 95% të rasteve jenë të sukseshme. Po, andin, sa ka qenë problem, dështa me e transmitu të njerëzit, që kjo është metoda e cila atyre mundet me ju ndihmu në te i kalimin e problemeve të ndryshme. Andin, qysh, nuk është... Sepse me këthym biznes është një hapi masë që e bën jetë. Nuk është problematike kjo punë. Kjo është punë që... Andin, qysh të mëne? Ato që e ka caktu univerzi me artë, unë e ka me artë, unë nuk me tregu drejt nuk mërzit në aparat punë. Për mu është me rëndësime e dhonë informatën. A dinu ne kam një parim, e jamja është me të dhonë informatën, që ka bënd ti me ato është puna jote, jo jamja. Po, kërkujna nuk i thëmë hajde, që një djallë për shemull që ta kalzova mesajin pare se me hyjnë emision, a i ta pëmënona tha dhe me binde dhe motërën, thash më sumëna me binde kërkën. Nëse e vetë dëshiren me ardhë, le të vjenë, më sumëna me binde kërkën. Një person që zëdëm diqka me bo, nuk mundesh me binde. Edhe, po në anën tjetër, ajo është shumik naqën. Në thonë, qysh në seancën e dytë, për hirë të transparencës, se ti e pe mesajin, dhe më thonë, mirë më nxetë, shpresoj ti esh mirë, sëtë shumë mirë jam, që thujnë një farë fjale si me pas te për zdyti herë. E falenderoj Zotin që sjellë në mesin tonë njerë si ti, me kësi energjiet mirë e qënosh. Për shëndetja ndinë, sot jam tashma seancës tretë, për shëndetja ndinë, sot jam 100%, qysh jam konë para se me pas angthe, veç edhe ma energjik, okej, të falenderoj edhe njëherë për zemërsisht. Pra për hirë publikët, kërën mesajë që i ki pa para se mi hinë emision. Edhe që edhe një mesaj tjetër, sot që më ka ardhë, për shëndetje, kështu me fjallë, si jam qaqë i mirë, ama jam shumë, ama shumë i knaqët. Po nina shumë ma mirë dhe ma qëllë, tjetër s'po di, dhe shumë faliminderit. Cilat janë metodat që i praktikojnë, se cili që vjenë, qysh shkojnë seancë pas seancë? Qysh është seancë e parë, dyte, treta? Unë e praktikoj reikin, po unë nuk jam i certifikum, nuk jam vetëm mjeshtër i reikit. Jam i certifikum edhe për bioenergjit nivellit nalt, për trajtim me kristale, për meditim me udhëheqje, jam mjeshtër i meditimit. Mos t'ja nisi tashmi përmenë këtu me bo filma, më thonë, kam shumë modalitete për cilat jam i certifikum dhe i akreditum ndërkomtarisht, e kom gjetë një mënyrë qysh me i involvu disa modalitete mrenda seancës, vetëm për të vetëmin qëllim, që me ndiku sa më shumë të personi që e ka problemi. A mundëm i në me ardhë me pa një seancë komplet që shërgjedh prej fillimit dherin fond, metodat që i praktikën? Pa tjetër. A mundëm me u bu edhe të publike për shikusit? Si shdo është me konë problem, adin ajo është pak, për dikoj mundët me konë science fiction, po unë e shën njerës live kur t'i shojnë, me thonë, që ka ndodhë, kur dhe vinë për shamull buri, vjenë me grunë buri, rinë edhe e për cjellë seancën, adin që ditë të të burë, mësë t'i shakon këtu me po, mësë që të mirë, të të s'kisha besu, adin. Se cili njerë e ka fushën e vetë energetike, ose elektromagnetike. Po, cila ndështë ajo në efektet që unë si shiku se e kom shtirë me i besu? Nuk e ki probleme i besu. Qëllimi kryesor është me u futë unë në fushën tonë energetike. Në momentin që në futë në fushën tonë energetike, të skenaj. Edhe thëm, a ki që të problem, ti thu që shpedin, mërë, dora për më kalë zënë, dora në kom skener. Se unë jam futë fushën energetike, tash, edhe dora më tregonë ku e ki ti problemin. Edhe nëse për shamë dhe ki shtërëngim në gjëkës, unë e punojnë qatë pjesë,
Edhe unë e vrej për reagime dhe thëm, ha, qa bo, po dy që shbesi me më zirë diçka jash, po për thëm, qa është energjia, i thëm, qeli si ju të këshëre, për më binde dhe i veta, për më kuptam. Nuk është kjo diçka... Dhe kjo bëhet krejtë për me zritës, a? Po, nështë ta për neve është shumë film kjo, me mija vetë njerës kulturat në ndryshme, i kanë praktiku këto sene, dhe adem, po për neve është, në halojemi me një parë faze, po thëm që zduhet me qenë, edhe që e për që ato jam unë, vjen edhe diku është tjetër me diçka me një metodë, du të me hecë për para se bota ka hecë më ti. Dhe kjo krejt bëhet për mes dritës? Po, unë punoj me dritë, po. Unë punoj me dritë. Florent, apo do me e ditë qëfar probleme shkite? A je gati me të skenu? Nuk e dija, jam gati me ditë problemet e mija, se... Kur mes vetëm e kom shumë problem me kësi... A, du të me kohë në shtadë pak ma intim në shtadë, se njeri mundet mës me reagu veç për shkak se nuk njët mirë në publik, ose diçka gjatë të cilën në ne kuptoj shumë mirë, sepse si cili njeri për shkak të mentalitetit që e kemi mënuat pak edhe nëse e ka një problem pak me rrujt, kështu me majtë një farë mdoj konfidencialiteti, për që ato edhe punat e une bëhet një në një, në gjithmonë, normal, është edhe një ullë, se aty nëse vinë burë e gru, burë i dënë me qenë prezent pa tjetër, edhe nëse binë një fmi që është në moshën 18 vjeqare, duhet pa tjetër me qenë prindi prezent aty, për me trajtu fminë, për ndyshe si pranaj, që duhet me qenë i moshës madhore. Nëse është i moshës jo madhore, duhet me qenë në prezencën e prindit, gjatë që i kom edhe asë raste dhe gjithë shka është në regullë. Për atë arsye kemi marrë me pa një seancë të një prej personave që nuk e kanë kompleks me dalë para kamerës. Po. Krejtë, kjo sot ka ndihmu ndoshta në aspektin shpirtëror edhe në tejkalimin e situatave të ndryshme të vështira që mundën me pas një rionet. Nuk mund është minimu dikujna një problem që se ki kalu vetë. Einstein i thëtë, nuk mund është me zgjedhë një problem me të njëjtin nivel të vedijes me cilin është krijuar problem. Por që ato thash marë, rruga spiritualitetit nuk është lullë, bukur, na, happy, se në du është vetë me kalu me deke, mu quë, me deke, mu quë, me deke, mu quë. Nëse nuk është personale, që ka të ka bo ty me deke, mu quë sërështë? Nuk është rrugë e lehtë, por unë e gjithmonë e kom zgjedhë dritën. Se shumica njerëzve lodhen, e a thojnë, a e do pjabë e që shpjabojnë tënë, që shto se, në dimë? Dhe me thonë, që aty unë e kom kuptu që Zotin më ka destinu për diqka. Se karakterin e kam qështu. Jo dhe gjithë kush mundet me bëkit punë. Nëse nuk është shumë personalit, cila është ndoshta sfida më e madhe që e kete i kalua dhe që ti e që prapë edhe që të ka bo me kuptunit diqka tjo? Problem me të spjegu diqka me fjallë pa kontin lëkurën teme. Vesh mi afton që jom dek, jom që, jom dek, jom që, jom dek, jom që, kuptajen e midi sreshtave. Jo, mund t'jem problemet të ndryshme që t'bojnë me vdekje, me uqë, të lojeve të ndryshme. Krejt që ato të ndryshme, asë njona nuk është e njëtë, më që më rëzit pëllot ka. Me gjithatë energjia pozitive on top për moment. Po, se unë e jom regjisori jetës teme, nuk lehej, kur kush me qenë, unë nuk du me qenë aktor në filmin e jetës tjetër kujna. Unë jom regjisor, unë e bëj filmin e jetës teme, unë e vendosi me konë me ndajt, unë vendosi që ka me hangër, nuk jam i dityru me hangër, pëse hajnë krejt hamburgera me hangër në hamburgera. Unë ha për shemëll tërshon, ara, lejthia, dhe me thonë, komplet e kom të regullu me jetën, basë asaj qysh, jo qysh më konvenon. Qysh e perceptojnë dhe besojnë. Po, qysh e perceptojnë unë edhe qysh e ndjej që është mas mirti për mu, për qenjen teme. Kur jemi të jeta personale, pra përkërkëj ndjes para prakesht, para se me bëhë të të njëtje, po flitet për një ndarje nga Leonora? Unë s'kam prononcim saj përket asajna, nuk kom qef me folë për jetën tem private, as personale, as kur është në pytje dikush që është nani fmiju temë mbi të gjitha, kështu që... Jo, na nuk përkërkoj me folë, vishë përkërkoj me pranuasë, me mohu një ndarje për cilën është diskutu, edhe që nuk është konfirmu realisht prej asë njëri o spalë. Për që ato asë nësë po konfirmoj kur gjohë, sepse thjeshtë nuk kom komend për pytjen që për e mënë. E kuptoj profesionalizmin të në si gazetare, po s'kom komend. A jeni tu jetu bashkë, as jeni tu jetu bashkë? No komend. No comments. Qëfar të ka thonë ajo për punën që je duke bo aktualisht? Edhe a e ke pas në ndo një prej seancave tua? Jo, edhe Nora është angazhu në rrugën e spiritualizmit.
edhe di që është person që punon me vetveten, po sa ka arrit aty, veç ajo mundet me dit, ato nuk mundet, smujasone me dit, as tia, as kërkush nuk mundet me dit, ajo është shumë individuale, po unë kom qef jo veç për Norën, po kom qef për se cilin njeri që është në rrugën e spiritualizmit, me unë gritën vibrim sa më shumë, edhe me arrit që të paqen dhe që të cilë shpirtnore. Veç ajo e din so ka arrit, nuk e di so ka arrit, po flet për një person që është larg. Jo, ti po presupozon që me ato që po e thom une, po me ndonë që une po du me thonë që një person është larg. Ato s'po e thom une, ti po e thu. Mënyra se si po shprehës, do të thëtë nuk po e thu, po që, është. Abelina, po... une jam përgjecë për ato që ka e thom, jo për ato që kuptan ti. Në regull, nëse nuk do me e konfirmu, ose me e pomu, ose me omu, është në regull gjithë ka, po prej mënyrës së shprehjes. Po mirë, që prapë po thëmë, unë jam përgjes për ato që ka e thëmë, që shë kuptan të është problemi jotë, jo jemi. Në regull. Letë mbetet atëherë ende sekret, deri në një moment të caktuar, kur ju vendosni. Jo, është tjeshtë, në shumë qef për jetën personale. E di që shumë njerëz e ju do këna mistik edhe... Jo, është një person shumë i rëndësishëm, është fundi-fundit nana e vajzës tonde, dhe unë e di që ju keni respekt maksimal për Norën. Kom qef me mbetë, kom qef me mbetë, që shtët, fola për vetë. Jo, unë po flasë, e di, e kom parasysh, ju një edhe më herët, keni respekt maksimal për njëri tjetërin, edhe për këtë nuk dyshon njëri, thjesht është kureshtja audiencës për njerës që janë ftyra publike, nëse vazhdojnë ta kënë të njëjtën raport si që kam pas më herët. Sinqeresht, edhe për juve dhe për audiencën, mu i me thonë vesh në komend. Në komend, në regullet e, shihemi në seancë. Pa tjetër, pa tjetër. Falënderit shumë. Kua për Florentin dhe një performans të shkurtër, sepse e kemi me njerë bisedën rrëdhës.